pik kalimet kufitare përmes Serbisë. Në njërin prej tyre në Merdar kemi ekipin ton të televizionit me gazetarën Arbresh Uka e kameramanin Egzon Shale, me cilë do të lidhemi tani drejt për drejt. Mirëmbrëma Arbresh, a vrehën të lovi të maunëve me madhra nga Serbia duke hyrë në Kosovë dhe nëse keni rastisur ndonjë kosovar që po hynte ose po dilte nga ky pik kalim kufitar? Po, mirë përma, kushtrem, atër si shkemi raportuar në emisionin informativ Info Magazin, kamioni fundit me madhra serbe që shfutur në teritorin e Republikës Kufitare për mes vend kalimit kufitar të në Merdar, ka qenë rreth orës 16, 5 minuta para orës 16 dhe më, asnjë maun apo kamion me madhra serbe nuk ka hyrë në Republikën e Kosovës, gjitha kanë mbetur ku mund të sjell pa me tani Egzon Shala, kameramani jon, pra në pjesën kufitare andej Serbisë dhe më nuk janë hyrë pas vendimit që mori rishtas qeveria Republikës Kosovës në orët e pasdites. Si shenjë, themi kështu si mas protestuese, pas arrestimit, themi kidnapimit të tre policëve, zyrtarëve tonë policorë të Republikës Kosovës në pikën kufitare, pra në Lepusa Veç, në një fshat atje, dhe që nga atër pra nuk është futur asnjë kamion. Ne kemi edhe këto një transportues pra nga Kosova, që li ka kompani transportuese me rrugë tranzit që e përdorin Kosovën me madhra serbe, e të cilit nuk është lejuar kamioni për tyrë brenda Republikës. Zotri Fatmir, faleminderit për kohën tuaj. Zotri Fatmir, ju thati një transportues që përdorin Kosovën si rrugë tranzit me madhra serbe. Çfarë ju thanë, është kamioni me targat Republikës Kosovës apo jo? Unë isha edhe vetë në ngarkim edhe gjatë drejtimit u paraqitë në doganën e Serbisë. Erdhë doganieri tha nuk mundeni me lëviz, dinë në Kosovë në këm, pyte se është një problem. Edhe unë isha i habitur që spata një informat ma hershme se çka po ndodhet. Shkova erdhë të doganën e Kosovës, thash i kam madhra për tranzit në destinacionin Tiranë. Tha nuk bon. Sartsojmë, kamioni juaj është me targat Republikës? Po, dhe Republikës Kosovës, edhe po me madhra sërbe. Madhi sërb ka destinacionin Tiranë, vetën tranzitin. A kini pas informacione, qëfar do bëni? Cilat jenë rrugët alternative që mund të ndëshni tani e tutje? Tani e tutje do të presim deri në mëngjes, në qo se zgjidit, kjo mirë, në qo se nuk zgjidit, duhet me marrë destinacionin tjetër, kufirin tjetër nga Maqedonia, në përmjet Maqedonijës, po ajo e rritë kostën e transportin, e rritë gjitha, kohën, përshinë dhe rrugtime tjera. Nga Mali Zi, për me Serbis, ka mundësi? Nga Mali Zi nuk është mundësia, sepse me dokumentet së Kosovës, Serbia nuk e lejon me dalë në Mali Zi. As me targa, as me dokumenta, as fizikisht me shku në këm, nuk e lejon. Falimderit, Mustafa, për kohën tuaj dhe për gatishmë. Falimderit. Atër ka që kishim nga pika vend kalimit kufitar në Merdar, kujtojmë që edhe në vitin 2000, kujtojmë që edhe qeveria në krytër me Ramush Haradina i kurishte, ka pas vën mas ndaj taks, temi kështu ndaj produkte me origjin Serbe dhe të Bosnjës Herzegovinës, fillimisht me 10% dhe më pas taks 100%. Arbresha për gjitha këto informacione që sole direkt nga Merdarja. Ndrojmë temë të informacionit dhe flasim për diçka tjetër. Ministria e Industrisë, Ndërmjetësisë dhe Tregtisë ka njoftuar